Zyrtësaliu, ju si pretori i Kuvendit, ftuat një seancë të Kuvendit të rregull në 14 qershor 2019. Megjithatë, ajo seancë nuk u realizua. Mund të thoni pas ndërprerjes së seancës, cilët ishin aktivitetet ju si pretori i Kuvendit që i patët gjatë këtyre ditëve? Po, është e vërtet me datë 14.06.2017, pra ditë e mërkurë. Ditë e mërkurë, ishë se eftuar seancë argumentit komunal, ku shenë para parët 5 pika të rendit të ditës, ku materiali është përndame, ku gjithë shka ishte në regull, por ne të hyrë në salë dhe më thonë, konstatum që mungon kurumi i nevojshme dhe plus asaj opozita nuk mori pjesë në kuvend, dhe kështu që u desh që të shtyhej kjo mbledhje për një datë caktuar në mënyrë që këshilltarët do të jenë të njoftuar me shkrim në ditën ose në kohën që do të mbahet vazhdimi i kësaj seance. Zyrtësaliu, pas po them ndërprerjes së kësaj seance, për shkak që nuk ishte forum, është ndërprerje nga ana ju është thënë që ndërprit kjo seancë, nuk do të vazhdojë dhe pas pyetjeve pasuan edhe konferencat për shtyp nga opozita, dole në deklarime se nuk ka shumicë më tutje. Cilë është gjendja reale në kohërinë në përshkës? Falim drejtë, unë zyrtarisht nuk jam njoftuar për asë një loj levizja, qoftë në i këshiltarit, apo qoftë në një grupacionit të caktuar që ka të bëjmë me pushtetin e fjallë. Ta shti është e vërtej që unë kom dëgju dy deklaratat të kryetarve të Arithi, po është që dhe zëtë i Mustafa, cilët kanë dhe një konferencë për shtyp, gjoja pamjet parë duken se një opozit e mirë orkestruar që shpallin fitoret e tyre të priqet për shtetit, kurse në anën tjetër zyrtarisht në emin dhe tyrë, si kryetari kuvendit, ashtu edhe kryetarja e komunës. Gjera që normalisht po zhvillohen dhe besoj që gjdo gjë ka kohën dhe afatet e vetë. Për pjesë tjera të spekulimeve që ofshin ato të Facebook-ove apo të arsisht portaleve ndryshe që interpretoj, nuk marë përsi për të komentoj. Ku jemi të mungesa e shumicës në kuvend, për flasin për 14 qershorin, ju si me në komendit, po dhe u thejtë si grupit të juaj, apo të shë, a keni pas negociata me qëtëtarët e juaj, në konferencët e tyre kanë publikuar se disa këshiltarë kanë kalu, ju më thyri në bazë apo në Partinë Demokratike Shqiptare, zotit Mustafa. Po në deklarova dhe po them haptazë. Dhe vetëmën informacion që kime dhe që është i hapur dhe ka dalë publikisht është këshiltari Mergjan Memishi, i cili lishojmë ledhin, seancën e fundit, me arsujetimin se nuk pranon që të shkarkohet zëvend sekretari. Pos tiju informacioni që ka qenë publik dhe është transparent, pjesë tjera nuk ma e përsi për të komentoj, sepse nuk janë të vërtetuar në burime zyrtare. Dhe unë i qëndroj kësaj që ne jemi në detyrë, po bëjmë detyrën tonë, dhe derin ditën e fundit të këti mandatin e do të bëjmë detyrën tonë. Sa dimë, seanca e fundit që është realizu ka qenë 24 mali, Moskovovshmi, do të thënë tash është ngushtë një muj që nuk ka pas seancë kuvendit. Me regulore është para parë një kurat në atë ditë nëse s'ka seancë, pas të ndaj do të mira masa adekuate për shpërndar kuvendin apo krimin një organi për koshëm. Do të thëtë, ende ka ko si pas jush të thirë një seancë apo është duke planifikuar seancë ti? Po është e vërtetë. Kuvendi ka kalendarin e vetë të mbledhjeve dhe thua që brenda 3 muajve duhet pa tjetër të ketë një seancë. Data e fundit e cila e mbush 3 muajorin është data 24 gusht. Nga deri më datë 24 jemi tërsisht në detyrë dhe në punën të rënë po e bëjmë çdo ditë. Për pjesë tjera të interpretimeve të gojdhënave, unë nuk marë përsipër të komentoj, e rithekësova disa herë, për arsye se nuk është hera parë që shtyhet një seancë, ka pas dhe hera tjera të kuvendit komunal cilët janë shtyhë me disa herë seancë, dhe nuk besoj që duhet kapim në panikën e opozitës, për arsye se fundit opozita vazhdimisht këtë linje ndjek, cilët e ndjen për satisfakcion që gjdo pështetjet sa më i shkurtur. Unë
Mendoj që kjo kohë është e mjaftueshme për të reflektuar çfarë lloj paknaqësi ose çfarë lloj problematike që mund të shfaqen, që gjërat kanë mundësi të diskutohen në të mirë të institucionit rrethmarrë edhe në të mirë të shoqërisë. Sipas informacioneve ne që disponojmë si televizion, ka filluar iniciativa për ngrim mbledhjen e nënshkrimeve për të ftuar një seancë jashtëzakonshme. Sa jeni të gatshëm të realizoni këtë nëse ju arrin me nënshkrimin nga kanti opozitës për një ftirje një seancë të jashtëzakonshme? A do të jeni të gatshëm të ftoni këtë seancë? Po kjo punë ka rregullorin e vet. Tashmë nuk duhet të bëjmë pjesë spekulimeve që dëgjoja po marrin iniciativë, po mblidhen në shkrimet, për arsye se mendoj që nuk është detyra ime të komentoj. Për arsye është që institucioni i kuvendit është institucion i hapur dhe çdo lloj kërkese, qoftë ajo opozitës, qoftë ajo opozita, qoftë ato iniciativet me në shkrime, janë të hapura dhe unë mendoj që do të kemë bashkëpunimin e nevojshëm në rrugë ligjore institucionale. Për pjesën tjetër, unë mendoj që ka një rregullore të veçantë si procedohet në raste të tilla që lut hamencohet, unë thjesht do të bëj detyrën time në konfort rregullores fuqie. Edhe ku vetit. Patjetër. Mirë, zoti Saliu, seanca që ju nuk u realizuar më 14 qershor, kur mund të ftohet ataj seancë për të realizuar apo jeni në përgjigje? Brenda afatit ligjor ne do të mundohemi që në kohën sa më të shpejtë mundshme të mbajmë këtë seancë, përjashton ndonjë mundësi ose përjashton ndonjë situatë që mund të dalë e papritur, po qëllimi i kuvendit është që të jetë sa më funksional, që të jetë sa më transparent për çdo gjë që mund të bashkëbisedohet në të mirë dhe të mirë për gjithçka. Mirë, atëre Saliu, edhe një faleminderit që më dat kohë për të informuar qytetarët për lidhjen me situatën e krijuar pas situatës. Po, dhe unë faleminderit edhe për interesimin e juaj. Aja çfarë mund të them, edhe që mund të bëj apel, që çdo qytetar i komunës Preshevës nuk duhet të jetë shqetësuar as pak për çfarë lloj situatë që lidhet krijohen opinione, qofshin ato nivele kafenes apo qofshin ato deklaratat në nivel të opozitar. Unë ju them që deri më datë 24 gusht, kuvendi ligjërisht është detyrën, është në punën e vetë dhe do të bëj punën ashtu si që është pas mirë. Nuk ka asë një nevoj për panik, nuk ka asë një nevoj për thashtë të mënoje, ne jemi të hapur dhe do vazhdojmë punën të bëjmë. Dhe fërndet në kohë. Falem derit, falem derit.